ndalo dashuri, pleshti gjuç dhe i zi. Dhe filloj akoma të ligej, dhe filloj akoma të nzihej. I ati e shike e bëhej vrer, si djalit shëndeti si merë. Një nati tha nga dalë në vesh, ç'të dhem o djali im plesht, nuk fliste pleshti birë, nga xhami bënte se hirë, bënte se hirë, dizelojën e bukur, mërzia në gjokë se këti i shputur. I ati pram në visht, i biri pram në visht. Hiç, o i më lojti mënç djali, po tretet se gjalli, fol një fjallë o birë, e vuan e bënë se hirë, a i hiç në visht. Çke, o biri im plesht, pse hesht? Dhe biri plesht me sy nga xhami tha, o ba, o baba, tu bëftë babai o biri im plesht, thua e babait në vesh, baba, o baba, pa shia tje la, pleshti babai kuptoj me njëherë dhe hop në derë, a, ti dash këtë zëllojin, ta siel, sa të hapësh gojin. Dhe pleshti baba shkoj në 20 shtëpi, i mbir ka rën me të zëllojin në dashuri, të mblidhemi të bëjmë kuvend, i mbir për nuse po mbetet pa mend. Dhe dollën nga vrima e postiqe e tesha, 300 pleshta e pleshtesha. Dhe thanë, oj, oj miri pleshtave, do shkojmë ta gjejmë nusën vreshtave. Ne, mblesit pleshta, së lëm të vuash, mjaft që nusët të duash. Ku gjen ajo një djalë si ti topolak që hidhet hop në prak? Ku gjen ajo një burrë, aq namusqar, akrobat, kërcitar? Ku gjen ajo një burrë që di kaq valle, që ka fituar në 3 festivale, që ka marrë 3 herë çmimin e parë? Dhe unisën në vresha 300 blesë pleshta. Hopa hopa në driza në shqopa, hopa hopa në brazda në gropa. Në sheshe në vreshta 300 blesë pleshta. Merja këngës plesht, mos hesht, të hapët kënga pleshtore në lugë bregore. Ha, më mërziden? Ne jemi pleshta, ne s'kemi eshtra. Për para, ne elastik, ne s'kemi frik. Për para, për kërcintare nusën të marim. Për para, një të zëlojnë, gosti do të shtroj. Për para, ne jemi mbles të shohim nesër, për para, një dizelojnë do të bëhet zojnë, për para. Dhe u takuan me 300 dzidzo e dizelojnja, plesht, thoja, dhe tha, me i vjetri nga pleshta, e dip se erdhëm në vreshtat, me duarm të dojmë kushni, me i miri i pleshta dhe karën në dashuri, karën në dashuri e nuk ha, nuk pi, karën në dashuri me cupën tuaj, e hop, vuaj. A i është me i mirë i pleshtave, a i është armik i gënjeshtrave, në thanë se quba juaj është ndershme dhe ruan të zakonet të hershme, me djalin e kemi gjevair dhe shumë një koqirë, dhe di ka gjvale dhe ka fituar 3 festivale, dhe ka marrë 3 herë që në parë, e dim se quba juaj e rritur në bregore, do jetë e denjë për vatrën pleshtore, do jetë më ngrotë në postiqe se ca vreshta, gëzim do të ketë se ne jemi pleshta dhe hidemi hop, brok, më bijen të mburrem se jam modest, po ju e dini se zonë më thëmë plesht, kështu tha me i vjetri i pleshtave dhe hop, kërcujen 300 pleshta, më kujton ata njerës, se ke përësu që janë aqë mund, dhe lavderon, ka shka? Jo, për... Dhe hop, kërcujen 300 pleshta vreshtave, dhe për fletet në vreshtat, 300 dita dizelonja dhe gjonin, 300 mbleset pleshtat për gjonin, atëherë unë grit e tha me i vjetri dita në vreshta. Faleminderit o pleshta, besoj se djalin e keni të polak, por pijak, më mirë ju pysni nusën se të shtot, se fjala ime do jetë e kotë, me s'japi me s'marim me mblesëri, me japi me marim me dashuri, me i vjetri dzidzo e thiri nusën e tha, me i mirë i pleshtave, me ty karon se vda, dhe 300 mbleset pleshta e mbajtën vesh, dzidzelojnë, plesht zdua t'ja shumë bojen, unë kam dzidzon tim në fluturim, dhe dzidzon tim e dua, një plesht si vjen gjerë në thua, more vesh plesht, 300 mbleset pleshta, në vreshta me 300 dzidzot uzun me fjalë, na falni, po qënë keni imoral, ju spas ki zakone në kryp, se spas ki cip, dhe i kën mbleset pleshta, nga vreshta hopa hopa në driza në shqopa, hopa hopa në braza në kropa, dhe këngë skëndonin po shanin, dhe nganin hopa hopa në sheshin e vreshta, 300 mbleset pleshta, dhe erdhën të dhendri tym të zinë si gjymë, dhe 300 u shtruan në postiqe i than të parit, hiqe, hiqe lafi nga goja, qëna tha dhe zëllonja, dhe tha i pari, o i, o me i miri i pleshtave, mos u marto me të që bre dhe vreshtave, ajo 20 e ca bura ka ndarë, ajo 20 e ca bura ka marë, ajo farmake ka gojen, dhe tha se pleshti se sho do të gojen, kur dë gjoj pleshti baba unë zë, dhe një zuske që bre dhe vreshtave, të shajsojnë e pleshtave, kur dë gjoj pleshti bje firë, baba plesht, mos hesht, ta kapin, barkun t'ja hapin, fa pleshti birë dhe hop në shkop, pleshti birë, besin.